E pra të dashur miq, ja ku po ritakohemi sërisht me mua Tiron Halilin, pikërisht këtu në kanalin Monitor TV, për të sjellur pranë jush dhe për të komentuar edhe një herë dinamikën dhe ngjarjen që realisht ka marrë një popullaritet shumë të madh. Kërcënimi që Miri i bëri Mateos. Shoh shumë komente që më thonë Tiron aman je duke e bërë këtë Mateon si kryetar. Unë Mateon nuk e bëj si kryetar, por edhe të mbështes një kërcënim ku përmendet nëna e Mateos. Domethënë Miri i thotë, unë të kërcënoj ty, atë që të ka bo ty dhe krejt shqiptarinë. Kjo është diçka e paimagjinueshme që nënkupton Miri më ka kërcënu mu, ka kërcënu uh, nënën e Mateos, ka kërcënu dhe ty që komenton dhe të gjithë njerëzit dhe çuditërisht produksioni nuk sjell një zarf të zi, sepse Mirin e ka favor, Mirin janë duke suportuar dhe Mirin do ta duan ta çojnë në finale. Tani unë jam shumë i bindur që Mirin edhe po ta pyesësh se ça ke thënë, Miri nuk e ka idenë se ça ka thonë. Miri ka hyrë në atë uh, strofullën e dashurisë të Selinës, është duke u marrë me këtë emocionin, është duke u marrë me këtë ndjesinë, nuk e di se ça flet, nuk e di se ça nxjerr nga goja, Dhe të gjitha këto, domethënë i thotë pa dijeninë e vet. Se t'i thonte në dijeni, jam shumë i bindur që do të ishte ngritur dhe do të kishte kërkuar falje. Por Miri akoma edhe sot nuk e kupton se çfarë ka thënë mbrëmë gjatë debatit i cili ishte i stisur nga Brikena dhe nga Rogerti, ku në fakt Miri hyri kot e kot aty që s'kishte vend pse duheshte të përfshihet Miri. Unë e shoh Mirin shumë të tensionuar dhe unë e kam thënë gjithmonë që Big Brotheri që Miri ka bërë, është një Big Brother që Mirin e nxori sa më keq, shtëpia e Big Brotherit ose ta dhuron ose ta merr atë që ti dëshiron t'ia japësh publikut. Në këtë rast, duam apo s'duam, duhet ta pranojmë, Mirit ia mori, Miri nuk diti të tregohet tek publiku, Miri nuk diti ta tregon lojën e tij, nuk diti ta tregon zgjuarsinë e tij, Miri u rrëmbye nga ndjesia që kishte për Selinën. Nga emocioni që ndërtoi për Selinën dhe nga pasioni i bukur i dashurisë që Mirin e bëri për vete. Tani si qëndrojmë ne me lojën e Big Brotherit? Unë mendoj që produksioni duheshte të ndërhyjë në këtë gjë dhe duheshte që Mirit t'i jepet një lloj dënimi. Le të mos të ishte ai edhe zarf i zi. Edhe pse në fakt të gjithë fansat e Mateos, të gjithë shqiptarët kërkojnë zarf të zi sepse kërcënimi erdhi pikërisht për nënën e Mateos. Unë e kam thënë gjithmonë, është e turpshme që këto banorë për interesat e tyre, për klikimet e tyre, për lojën e tyre, përdorin nënat e të tjerëve që në këtë rast Miri përdori nënën e, e Mateos. Sa e bukur do të ishte për Mirin në qoftë se Mateo do t'ia thonte të njëjtën këtë gjë. Por produksionit i intereson që situata të arrijë në këto nivele, i intereson që situata të bëhet në këtë stad dhe për këtë arsye edhe nuk reagojnë. A duhet zarf të zi? Me patjetër që duhet zarf të zi. Ne nuk do të tolerojmë situata deri në këtë mënyrë.